Prej ditës së sotme ka filluar operacioni Forca e Ligjit me veprime konkrete në terren. Ky operacion ka për qëllim sekuestrimin e pasurive të krijuara nga krimi i organizuar. Operacioni Forca e Ligjit do të zhvillohet nga Forca e Posaçme OFL në Policinë e Shtetit, në bashkëpunim me SPAK-un, Agjencitë Ligj Zbatuese dhe partnerët, duke bërë të mundur evidentimin dhe goditjen me anë të sekuestrimit të pasurive të deklaruara apo të fshehura, të personave apo grupeve kriminale që i kanë përfituar ato në përmjet aktivitetit kriminal në fushën e krimit të organizuar. Në këtu kuadër, sot, në zbatim të ligjit special për masat pasurore ndaj individve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar, operacione Forca e Ligjit ka vendosur sekuestron e parë mbi objektin kompleksi i shërbimeve Villa Golden dhe mbi një karburant të dhënë me qëra një shoqërie për tregtimin e hidrokarbureve që ndodhet në kryqëzimin Pjesk Gjavzotaj Shijak pronë e shtetasit Altin Bajram Hajri. Ky shtetas është dënuar me burg nga autoritetet italiane të drejtësisë me urdhër arrestin e datës 15/8/2015 për veprën penale trafikimi lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim. Aktualisht ky shtetas është shpallur në kërkim nga policia e shtetit në funksion të hetimeve për procedimin penal numër 475 viti 2020 për veprën penale rrëmbim ose mbajtje peng e personit e kryer në bashkëpunim, ngjarje kjo që lidhet me rrëmbimin e shtetasit JP. Sekuestrimi i këtij objekti dhe i të gjitha pronave të shtetasit Altin Hajri bëhet në bazë të elementit të urgjencës të parashikuar në ligjin special. Me vendosjen e kësaj mase sekuestroje, objekti kalon në administrim të agjencisë së administrimit të aseteve, e cila në bazë të ligjit special është vendosur në nënvarsinë e Ministrisë së Brendshme. Dosja pasurore e shtetasit Altin Hajri do t'i kaloj me njëherë SPAK-ut dhe në jo më shumë se 15 ditë SPAK duhet t'ja dërgoj gjykatës speciale, e cila ka 15 ditë kohë për të konfirmuar masën e sekuestrimit, duke hapur rrugën për konfiskimin përfundimtar të pasurisë së shtetasit Altin Hajri. Pas konfiskimit, pasuria në fjalë i kalon përfundimisht Ministrisë së Brendshme, e cila do të vendosë për shfrytëzimin ose shembjen e këtij objekti, si dhe do të marrë në zotërimin e saj dhe do të përdorë për interesin publik parat, makinat dhe tokat që aktualisht zotërohen nga ky shtetas. Policia e shtetit nëpërmjet strukturës së posaçme OFL është e vendosur që në bashkëpunim me SPAK-un dhe agjencitë e tjera ligjzbatuese brenda dhe jashtë vendit ta çojë deri në fund këtë operacion jetik me interes të madh kombëtar dhe ndërkombëtar.